تضامن، ولمن خاف مقام ربه جنتان، هيتي كفريق تقيم من الله سبحانه. الله جل جلاله فرد إليك بلدي دي جنته. Edhe imam Mujahidi rahimullah, qëllimi i fjalës tij është ai i cili e ka frikë takimin para Allahut, është ai njeri i cili në momentin që i jepet mundësia dhe shansi për të bërë gjuna e Zotit xhelal xhelaluhu ndalet nga se e kujton takimin me Zotin subhanahu wa taala. O ju vëllezër, në këtë këshillë të vogël, me rrugë kuptime shumë të mëdha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na e bën të qartë se adhuruesi vërtet ndaj Allahut është ai njeri i cili ruhet prej mëkateve dhe gjunaheve. Mëkatet dhe gjunahet janë të shumta. E usonte e kam sjell një lloj prej llojeve të gjunaheve me të cilat i këshilloj dhe ty gjithësi të drejtohet nënave me sitare dhe motrave. Dhe këshilla pikërisht atyre do të drejtohet. Për mëkateve dhe gjunaheve të mëdhaja të përhapur në mesin e umetit ton është edhe lakuricia dhe gjveshja. Çdo herë duke menduar të nga ata se zhveshja dhe lakuricia është për parim, kurse veshja është pra pameturi, nga se e ka bërë dikush atje para një një veshjë viteve nga gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse për të nuk është e tillë. Dijeni o ju nëna besimtare, dijeni o ju motra, se shejtani i mallkuar iblisi, nëse e mashtroi njeriu me diçka atë ditë kur e mashtroi Ademin alaihi salam edhe Havën, bëri çka bëri vetëm që ata të zhveshen nga tesha të cilat i kishin vesh. Andaj, edhe ne kemi mësuar dikur atje në histori, se njerëzit para erës tonë kanë qenë të zhveshur, pastaj me kohë duke u zhvilluar janë vesh, që do të thotë pravambeturi është zhveshja, që do të thotë pravambeturi është zhveshja, e përparim është zhveshja. O ju nëna besimtare, dëgjoni Allahun e madh te bareke ve teala, para se të flas unë, do ta i qenë në xhelalu, ja e juhën në mi, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن قلت بيغمبر ثوي قرابة تتوى اثوي بيا بتتوى اثوي قرابة تبسي طالبة اكي ايت اذا تقول قرابة ثوي قرابة تبسي طالبة يدنين عليهن من جلابيبهن جدا من دوسي بيتروبة تتيرم بوليس وهجابي ذلك أدنى أن يعرفن فغير ذي Kjo është më e pakta që ata të njihen dhe të mos nënshmohen në mesin e njerëzve. O ju vëllezër, o ju nëna besimtare, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abu Hurajras radhiyallahu ta'ala anhu thotë: "Sinfani min an-nas lam arahuma qatt." Dy njerëz, dy grupe njerëzish, wallahi po nuk i kam parë asnjëherë. E një grupe i tyre do të vinë në mesin e umetit tim, gra të cilat janë të veshura, mirë të zhveshura. La ilaha illallah. Ani së kur atit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, së në këtë zëmën nuk ka kratë të veshëra për të zhveshëra. Dhe më dhënë e ka përqëllim e veshët të ngushta, që shfaqin çdo një tjetër të trupit. Fatkeqësi është edhe më e madhe se gjitha ajo, se sot ka kratë të zhveshëra totalisht. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanë haru të ngratë të vëllahi, se nëse nuk veshën në këtë dinja, që fini do t'i bulon dhe do t'betën të vetmuar atë dharin e tyre për të dhe në gjema para Allahu. Kanë haruar vëllahi të ngratë, se nëse nuk e veshën bulesën dhe hijabin në dunja, ka për në përgatit Allahu bulesën dhe hijabin e zjarit të gjehnem të udhurile. Po vëllahi, të në fjartë të Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dhe i sa transmitohet nga Ibrahim e Nehri, rahimullah, i cili kur e ka dëgjuar këtë hadith, se gratë të cilat i të zhveshura në dunja, Allahu te bareke ve teala ka përgatitur për ata, tesha për zjarrin të xhenemit. Thot la ilaha illallah, si ka mundësi që tesha të jetë për zjarrin? Atë dikush me të pranishme me i tha, po të tesh, kush e krijoi? Allahu. E Allahu xhenne xhelalu është i mundshëm që të bëjë tesha të për zjarrin të xhenemit. ولا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد مثل من مأواهم جهنم وبئس المصير فقال الله في القران مصد مشروع قوتي لي اتى تسيشتي سي نبر روك مصد مشروع اتى تسيشتي سي نبر روك من يجي رجال جهنم ايش واش باقي شطور اي باقي شي من يجي له راسكم se dikush filan dhe filan dhe shpeziali, por e jona vetëm se të të reqë më lejtën, para se të vijin një vijin, para se të vijin një vijin, kërë nuk mund të vijin, asë një gjahë, asë malë, asë përmija, asë pushtetit, e asë autoritetit. A usën në bio së të thamë ali o sëllëm, dhije një vijinë në besitave, se hijab i dhe mbërlesa, është obligim nga ana e Allahu të barë kjo vëtare, dhe kjo në bërë që të atim,
se mulesa dhe hijabi nuk është tradita arabëve. O, vallahi, nga se edhe në qëtë një gjithë, kur disa ka gratë, kur disa ka njëzit në kanë thanë, se të mulesat e grave të juaja, e të nanave juaja të juaja, këto le shkynë në arabi. Jo, vallahi, rëvdozën, nëse ka në vëjtë, ku të shpallose, do të shpallose në arabëve. Nga shkëtë se kjo të dhejtë, mirë pa jo nuk është tradita arabëve. E asë nuk është tradita e nanave tona që ka një plaka të ju. Pa është urdëri Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe si i tila, nëse ti mbulohesh për Allahu Gjellin e Gjellalu, do të kesh probleme, vazhdimisht për ati subhane. O ju vëllezër, bulesh është ibadet, namaz është ibadet, agjerim është ibadet, zekat është ibadet. Nëse falë e tyre qatë për Allahu, ma shumë që mund të zjatë të 5 minuta. E në momenti që gruaja deri me bulesh nga shpia saj, deri kur të kthehet, ajo është ibadet me Zotin Gjellin e Gjellalu. E kundërta me të kundërta, a e që në momenti kur të nga shpija, a e i për më kapë Allahu subhanu wa ta'ala, o ti po të besitare, o i ti po të besitare, përgjeso i Aishës radiallahu anha dhe të mjafton e i kenari, dhe mosu përgjeso me këndetare dhe artiste, të mjafton përgjesimi me Aishën, me Khatijën, me Sumejën, radiallahu ta'ala anhume, ka kalu kush ka kalu para jush, njërës të cilë sa kanë sakrifiku për dinin Allahu subhanu wa ta'ala.